Kaldër në përshkojnë nësish përshë Më ketë si cirki në me kra A më djonë po shperenin O falja boce së najo saba A më këta të hanë Vest, tak shero Edhe i këmë thonë Dresni që të bëmë Këna me thonë Dresni Thuj që këtë baskia të kanë dollë Baskia, baski Këtë që është baski. Fol me top, i blin, desh me orë, nuk përnoj. Ka për të furë, ku në shkosh ke për plimin ora. Nuk përnoj, pa më mi... Vokti me mil, grunin, vokti me kripun, krejt gjeja i kanë mil. Vita pa më mi blesh, punoj më për gjohes të gjumë kre. Dhe ma mirë, më për shkullë në madhë më. Qish me gjumë në vajet ranua i vjetë. Na i dronë. Shko thëj, ndesh me punu se s'punoj më. Nuk i qef. E mjerë, të mjerë që më kanë zotak si rothi me kitar gjoli. Ba të e ljot. Ja vlot ju. Po, që ishtë që më ljot që me atë për din me ndalë. A ma mirë bre, ju i pas në reqë të sene, a une? Po, atë thëj, që a e në orë? Jo bre, po, unë e njëm zërpitina. Mu ka resh, blemi dy vica, blemi dy vica. Po, shë marë pa thaj blemi dy vica? Dy vica i du, jasë për në jasë i qaj, dru ta së për nëjë kur gjëjt. Po, vicin e... Edhe letjen vica të urë se së për nëjë, dy vica i du. Po, ka tarë bre, sa los t'i kina bon sene, t'i kina do dru dimit me qitë njëre. Besa do ple kina me hirë. E, që e smanin, unë i du vicat përshkojmë për blimë, mirë, parët përshkojmë. Që një jemë, një jemë, që që... Pa, bënë bre, dyqysh me blinë një dash. Që maj lirë pak atë në ja, doshin me në për vetën i du dy vica, turtë dhe hismanin. Po, Hasan, a je mirë kështë? Mirë jam, po, du vicat me shku me marë që tashtë. Po, qëfar mirë në kitë krizë, po, janë dy pilipë. Sa të bilin jo po dy? Me, ta, me punus për ta dënë e tërë pëllu vica. Ja, dy bashka ta shkojnë, dy vica bashkë, një mërzitët vetë. Dy vica e dy. Mi vra sa na, kur qyrë s'po bua pa i bli, ha? Pëshkojmë, pëshkojmë, hajde shkojmë. Asi si punë se kryrë. Jo, në përshë që i kryrë me punë. Asë buks më hanë grevu hi. E, që, që. Që në grevu? E, që ma kërë promë është. Që me më bojqore, Allah, hile që i kisha të dopore, sa për dy vica. Ka dalë, të lëgajitin erë, apo më dalën për drumë e blia, jo? Po që, Kukupe. Ja parë se përshkojmë, nuk përnaj pa i ble vicat. O, tu nga da me lu, hajme. Hasan, pështë. Da me shku pështë këtë djallë, hajme të fërë. Habib, habib bre. A me bre mu se këtë këtë dinas me ble këtë. Qëtu parët e drume, qërë ku i kam qëtu parët e drume. Meri qëtu, shkablia, shkablia këti se, tik, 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 Kina Bible Vita! Me to shka jem të hek me det, me det. Ka, qitë fa krize, Hasani jam, Lyb Vita. Mos mja ble, qish mos mja ble. E kam qysh e kam këtë vardjoli, sugori. Mirë, e te dinaj, porat ja vashme t'i blen. Kina Bible Vita, du një qata dy vichat, ma mirë këm jam ma. Qëre? Kam qef bashkë një gjilë, edhe këna më knaqë. I më knaqë, a? Nga që pa thëmë? A i ki porë që ati se i hupëtë? O, si hupi, se që ajtë pa duk në i hupëtë që? Qëri porë të kja? Ajde, i vëllë. Qëri që pa thëmë? Pa kësha një zëtë, unë fullë kur shkujnë atë në shtalë. E mi qënë pazorë, se mi jetu e që i bu fort marak në i qëtë dy fishtë. Ja, në këfoli, ja, veç kina mi morë... Që legojnë, se që është në gjahën i ty t'i zdëru, është pa, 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 bolla, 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 bolla. Ja, në këfoli, veç i morën dy matë mirë. Qështu për thamë, hadi. Edhe kina me hitë. A mujt? Kështë je si je. A je ferma Slatina? Po, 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 nëjë. Që kjoj kohën, vijtë qatë të një. Po, që kjoj, që kjoj. Që kjoj është. Qaj një orë? Ua, dullëm për dhe vijqa që të jenë atë interesum. Po, pasha zhoti vijqa sa duzhe kem lëpe dhene, dhije, krejtë kem. Ja, oh, na vesh dy vica, po na vynë të mire, turta, ki? Pasha zhoti, po sa duzh, plët është. Ta dorë zhoti që muni me orë mi zgjidh, dy copa, po? Po, dy, hajdi. A të zgjidhë që? Dy copa. Dy. He, vica sa duzh, të djurë, tre.
E, mashallah, mashallah. Mirja, po dhe valo, hështë e baja këtë tërë, po përë. Qa, po duke sa? E, mashallah. Qërë, qërë, qërë. Vica të miri, pa. Qërë, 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 qërë. Shko pun për ato që s'na me punuhet. Apo mi gjon të vica turt edhe të mija. Turt? Po. Po gjon të turt? Po vicën e tutan për të tërë. Uja bre një dë turt, gjonja se mu ka te qitë të shpirtin ma ka pru me ta. E turt mja qitë. Qëlla i mija këka. Qëre, apo të turt, dy? Po! Qëre, që kështë, dy? Qëre, dhe që kështë? Qëta dy e turt? Mashallah. Qaj, qëtë edhe që kështë? Ani, hajte për morën, vjetë nga porë. Qështë mërë e jetë nga porën? Ka dore? Ka 600 euro që e bështë. Jetë nga porën? Edhe 6, hajtë. 1200 euro. Qëre, pa? Se kuj be kuj nuk ka përbazo. Se kuj në din aso shkuj bica, aso i ban pare një vëz. Se on e mëti e diki përkëm. So po në e shkurt që ka dy bica. A zohet e në për shkurt, pasi dy fata din, që ka 700 janë. Ja, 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 ja. Po ta 600 qaj, 600 kështetë një mje, 200 euro ja përkëm. Po të unë e duhet të mje. Po një një një, vicin përkëm. Vica. Vica përë, të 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 përë, të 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 t Që edhe këtë tjetër që të, që? Në forë, dy vita i gjithë. Ka 600 një mjetë të shqipë. Sa miraj. Nuk gjenë, nga. Që do të tjetër të ljoni, që sa po? Bacë, që o një morë me bo pazorët, me të dhëmë pare. Sa po në jetë shkurë dy vita. Dy vita. Turtë. Po djotë, të zhja po një në jo. Mirë po një. Me i borë ka një 700 një. Po ma si pime e dytë. Ka që është qenë 1200 euro. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Shkurt, me t'i dhëmë pare. A fa që t'i dhëmë për pare, për thëmë? Viti 700-600, se nuk po bleju në lupë të pilë, po blej viqa. Po, u është. Me morë një 700, ka ma si primer dytë. Po? Dytë për të lo ka 600-1200. A i lype turt. A i lype turt. Turt, turt, turt. Që kjo është i urt edhe qaj që atje. Jepja porë. Turt atje, që ne gojë. Porë të kjo. Jepja porë, që se dio me. I pas ke visa të mirë. Pak mirën, munken, edhe rritën shpesh. Po në ku që rritën? Qërë pas. Të rejo. 500. 1000. Pore janë! 200? Pore janë, 1000 euro në ditë sëdët! 200? 1 vjetë do të me punu, a dhe amun një mërë që t'jo pore. E këta ka 3-4 muja së i ka. Pak dhe ma shikot... Po ma përhajsh me zemër... E, jo pas pojnë! Po ma edhe mund! A me zgjil, a me zgjil! Ja, ja, që ja u bjena i djoli me kamera ti. Ja, da i bjen kjo vetë, da i bjen. Unë e tukut në me mojë. Hajde. Ku e kine, kine që atë djenë? Qatë ku jem në na, dhe që? Dëvorë. Po, qatë. Hajde që i bjena i djoli me kamera. Hajde. Po ma gris dherën me ti djoli, me që i mjë të pasë të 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 Po hon me zveti vica të mëtën. Qysh bre pa hon me zveti? Hajde qyri, hajde bëj kana. Hej, ku për mu e, hej. Ush, shash bre, ush! Ush bre, du të të fima. Bërë ma nisi në gjithë tjetër. A, ka qërë e gjithë ka matirë, ma shashë. Shumë ka qërë e di, ja. A këni pi ujë, këni ujë, këni ujë të plehë në qëtë. Kësë e lënë shahë? Mala të këtë të këtë.
Hajde, hajde! Oj, sa ti shpish! Hajde, hajde! Hajde, hajde! Ani mirë! Mirë! Qush jeti? Ani mirë! E ne orë dhe petë mi morë dhe dyja? Ja, valla, se ne orë mi morë dhe dyhesh! Na ke dhonë vitat e eshtirë po honë me zveti! Qysh me po honë me zveti, po ty? Ha? Jas ne ke dhonë me zemër! Ja se ne ke dhonë vitat e trenë të burë! Po ta po ty? Me zveti po për lomë! Ku po për lomë, bre? Në orë, s'po rrinë bashkë! Po qysh me një ohër i kështi dyta? Po një ohër se na 20 ohër asë i kemë. Po nuk bëndë rë pasha migën ato dytë një ohër nuk bëndë se hohën pasha zërë. A thëj sa më si shtë? Qysh mëre ohën, a na kështi qenë, a na kështi djeta u. Po jo bre pa ato dytë një ohër nuk bëndë ata në kështë vetë mas turë. Se mi bo bashkë ata kërsh bohën. Qysh mëre bashkë? Pasha zëti, po pasha së një kalë zu bre. A po dhe një dy turët kështë që rrinë bashka, po? Rrinë bashka, ma në atër turët i morë. Po dhe ta e turët, po jenë do, kur jenë do, mas. Kur jenë bashkë, jenë shtirë. A jetë u morë? Ana, dy turët, ana, dy turët. Qa po ka dalimi këtë? Po që po të kazë, që po të kazë, që po të kazë, që? Që ata dy që i këni morë, ju nuk bëme na e të bashkë, ata se ata jenë vlasni. Kërsh bohen. Do të mi këthuj ata mi morë qito edhe si tjetën qito, që? Pse? Se këta e në bazanok, këta ne bashkë, shlirë, se këta shohen me me vetë. Ku? Ju i kini morë ata dy vlasdinë, ata normal që s'ba bashkë. Që është marë dhe vjetat ka kanë bazanok ma të mirë dhe vlasdinë ma të këtia? Po që po me në tje? Ja. Ja, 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 vi këta bazanok, atër ata dy vlasdinë mi këtëne. Mirë ata dy që ta të mirë. Ja, se anë i turët, ja këtë në i porët dhe vjetë. Ja, këta e në bazanok, sa glo me ki këta kur, fjallë me vetë zbojë. Ku? Ku e dhe të anë E kjo është pak, kjo djohë. O, slashën e që kjo nuk o mirë. Valo, e për mëjme, që mëndë e halakat. Ne për të ka zhjohën. E që është të kanë dy sahot i bje djohën i të bazanok të i merë ata dy vlasnin i bje. Valo, ndurë, të unë e sojnë një vasat. E në është të kru, i bje pak mi dhonë një 200 euro, për ja po, fjohën. Qëtë?